Kësasht? Idreza, je te? Martona, te ta gjile. Ich habe tanzen gelernt. Was? Hajtë se kia feta tja. O, që farë o feta, me gjithë. Rahimi, Gjermanis. Mborën. Gjev deti ish martu. Haziri, haziri të fmit për shkojnë shkollë gjyllë. Ti që këtë ideje që ma dhe në fakt që është ideja jem, po që ma kumë të dhe ti mu ideje që ideja jem, ka është për këtë ideje dhe ty kumë të shpërbime një leqë. Falder. Po që e të guë që. Falder. A, gjyve e ka një kongë si kërë të isha djallë. Me me tja 7.000 në unë atë tërë në kapë në kryje me të ero. Qka i thu kësaj, Shazem? Ka dë vesh mere i to bëllëvu. Lita fetë, më të rracë një kolë, veç që mërë më zga bë me pshime ta.